Në kuadër të promovimit të vlerave historike, gjeografike, letrare dhe artistike mes vendeve tona, Shqipërisë dhe Iranit, shoqata Asila, e cila mbështet iranianët të cilët jetojnë në vendin ton, organizoi në Drilon të Pogradecit një mini panajir libri me botimet autorëve iranian të përkthyer në gjuhën shqipe dhe jo vetëm, si dhe një ekspozitë fotografike e cila pasqyronte jetën dhe zhvillimet në Iran. Një buqet suresh të Kuranit nga Kurani Madhërisëm, poema Qerbelaja e Naim Frashërit, Rubajrat e Omar Kajamit, të përkthyera nga Fanoli, një antologji e poezisë iraniane dhe libri autobiografik i Rahman Muhammadian, nga Robëria në Robëri, ishin titujt e servirur nga organizatorët e eventit, të cilët u dhuruan për vizitorët që posodisnin Drilonin turistik. Vetë Zoti Muhammadian u shpreh për mesazhin e librit të tij gur i rënd në vendin e vet, libër të cilin e dhuroi me autograf. My book is my memory. Është një rëfim jetë që tregon për pakënaqësitë e njeriut, ankohesh nga shiu dhe bje në breshër. Unë u mërzita nga jeta në Iran dhe përdashje rash në një organizatë terroriste që më shfrytëzoi, pikërisht rash në kthetrat e organizatës Mujahedin Hal. Ajo shfrytëzoi rreth 5000 iranian që u larguan nga Irani dhe shkuan në një botë më të mirë, por e kuptuan që u ndjen të shfrytëzuar prej saj. Ndërkaq, aktiviteti sotëm ishte një shkëmbim kulturash mes dy vendeve tona. Një pjesë e tyre janë martuar me vajza shqiptare dhe kanë krijuar familje. Ja unë vetë, pasë kam iranian. Po, kam bashortin iranian, kam dhe një djalë 4 vjeç. Ta keni me jetë? Por nuk jam vetëm unë, ka iranian plot që janë martuar me goca shqiptare dhe kanë një jetë shumë të lumtur këtu. We choose Pogradec for Një pjesë tjetër pëlqen natyrën tonë të bukur, historinë tonë, vendin tonë. Ata madje u ndjen të lumtur në Pogradec nga bukuria e natyrës, mikpritja dhe bujaria e qytetarëve, nga liçeni magjik i Ohrit apo nga Driloni prellor. Eventi është realizuar në qytete të ndryshme, ndërsa nesër do të stacionojë në Korçë.